Hoxhë, pse quhet Arafat? Arafati quhet Arafat ka kuptim prej fjalës arefe juarrifu muarrif. Arefe do me thonë u njofta, jemi njoftu dhe po njihemi. Ka thonje te dijetarët, është përmend kjo edhe nëpër transmetime, por edhe te dijetarët e historisë e kështu me radhë, pra përmendet se në atë luginë të madhe, s'pari herë është taku baba i njerëzimit, Hazreti Ademi me Hazreti Havën. Edhe Takimi i Hazreti Ademit me Hazreti Havën, me nënën e njerëzimit, kjo e ka emnin njohje. Ato janë njohur dhe janë njoftue në këtë vend. Në Arafat. Në Arafat. Edhe për atë e ka marrë emrin Arefe. Arefe do me thonë mu njoh. Jemi njohur edhe janë njoftuar. E në këtë rast. Ta sqarojmë pak këtë çështjen e njoftimit, se kemi shikues që nuk e kanë haber për çka bëhet fjalë. Ë, do me thonë Hava dhe Ademi kanë qëndru në xhenet, i ka kriju Allahu për në xhenet. Po. Ademi mëkaton, vazhdoje. Pasi, pasi Ademi alayhis salam ashtu Allahu ka dashën që ai ta ketë atë gabimin e asaj peme edhe të dali prej xhenetit në dunja. Edhe kur Allahu dhul xhelal i nxjerr në dunja, ato Dijetarët thonë janë taku në këtë vend. Në dunja. Ku janë taku këtë vend? Në luginën e cila e ka marrë emrin Arafe ose Arafat. E fjala Arafe dhe Arafat arabisht kur ta përkthesh Arrafe juarrifu muarrif e njohi, po e njofim, jemi duke u njohur, janë njoftu, jemi duke u njoftum, këtë rast Ademi me Havën, Allahu dhul xhelal e ka bo të mundur, sipas transmetimeve të cilët po. janë përmenda nëpër libra, në këtë vend e cila quhet Arafat dhe e ka marrë emrin sepse këto dy janë njoh dhe janë njoftu dhe janë taku në këtë vend ku haxhilerët e kanë të patjetërsueshëm të shkojnë në Arafat. Interesant.